Miqtë Antena Televizion, miqtë emisionit An Heritage. Këtu jam në Muzeun e Kujtesës. Në fakt, trashëgimia e tillë është. Ky qytet ka pas një nga muzeet më famkeq që ka ndërtuar ndonjëherë historia e një shoqërie. Ka qenë qyteti i vetëm në botë që kishte një muze ateist. Trashëgimia sigurisht nuk është e gjitha pozitive. Shoqëritë popujt kanë edhe trashëgimi të tyre të fajshme ose me gabime. Po pikërisht nga këto faje, nga këto gabime edhe kuptohet, por edhe projektohesh për mirë në të ardhmen. Pikërisht ke ky vend jemi në Muzeun e Kujtesës. Është një antipodi i atij muzeu të ndërtuar, por me të drejtën e plotë të një zhvillimi pozitiv, të një zhvillimi i cili të projekton të shohësh qartë, mirë të ardhmen. Unë kam takuar këtu përgjegjësin e këtij muzeu, njeriu që përpiqet çdo ditë të demonstroj atë çfarë ka ky muze dhe historinë e tij. Kam takuar Pjerin Mirdita dhe do t'i bëjmë atë intervistën e duhur e cila prezanton jo vetëm muzeun, por edhe trashëgiminë e tij. Natyrisht që pamjet pastaj do flasin vetë, unë përgatis edhe klipet e duhura në këtë drejtim, por narrativa e zotit Mirdita është ajo që ka më tepër rëndësi. Patjetër miqtë Antena Televizion do të keni edhe 2-3 klipe për emisionin. Do të keni mundësinë të shihni edhe muzeun e shtëpinë, ose më mirë të themi, shtëpinë muzeet Victor Hugo's në Paris. Patjetër që do të keni edhe një klip tjetër, akoma më të gjatë, keni një nga muzeet më të rëndësishëm perandorak dhe më të rëndësishëm në botë, siç është ai i Hermitazhit në Sankt Petersburg, dhe klipet tjera. Megjithatë, unë tash ju ftoj të ndiqni zotin Pjerin Mirdita pikërisht për trashëgiminë e Muzeut të Kujtesës. Na ndiqni. Trashëgimia ndoshta e institucionit. Pa fillojmë nga fillimi. Faktikisht, godina e cila ka shërbyer si degë punëve të brendshme në qytetin e Shkodrës ka një histori interesante, e cila ja vlen të evidentohet dhe ndoshta njerëzit pak e dinë se si ka evolu kjo godinë gjatë viteve. Faktikisht, godina është një godinë e cila është ndërthuar në gjysmën e parë të shekullit 19. Jena rreth viteve 1840, ku babai Koli Dromenos, Arseni Dromeno, i ardhur nga Çamria, i mirëpritur në qytetin e Shkodrës për aftësitë e tija, si marangoz dhe projektues shtëpish, projekton këtë shtëpi për një familje të qytetit Shkodrës, si pronë private normalisht, e projekton dhe zbaton, pra e ndërton si godinë. Dhe kjo godinë ishte në të paktat atë kohë në qytetin e Shkodrës që filloi të shtrihej, po thona, në larg kalas, larg shtjellës, pra, në lagjet e reja që filluan të lindin në qytetin e Shkodrës. Dhe godina si e tillë funksionoi si pronë private, si shtëpi i banimit, funksionoi për disa vite me radhë, deri në Gjem dhana në vitin 1908, kjo godinë tashmë transformohet në internet, në konvikt. Godina ishte pronë tashmë e mbretërisë austro-hungareze. Dhe të gjithë ato që menaxhonin normalisht, i gjithë aktiviteti menaxhohej nga mbretëria austro-hungareze dhe kujdestarët konviktit ishin gjithë austriak. Dhe normalisht edhe fondet vinin gjitha nga Austria. Në këtë godinë i ofrohej ambient falas, i ofrohej mundësi studimit falas fëmijëve jetim, të cilë vinin kryesisht nga zona e Malësisë, pra nga zona e Shkodrës. Kena parasysh ato vite të cilat
normalisht ishin vite delikate, mund themi, për historinë e vendit tonë, sepse ishim në prag tashmë të shpalljes së pavarësisë, pra kishin fillu të marrnin formë idetë patriotëve tonë, cilët normalisht po shtynin shumë që të kishin tashmë një shtet shqiptar. Dhe normalisht edhe shtysa më madhe vinte dihet nga mbretëria austro-hungareze. Dhe kjo godin pikërisht shërbesi e tillë nga viti 1908 deri në vitin 1916. Por vitin 1916 godina mbyllet, aktiviteti I konviktit pra ndërpritet. Dhe arsyeja është interesante sepse Austria, shteti austriak, kishte thirrë nën armë të gjithë qytetarët e saj, pra që ishin në front për të luftuar në luftën e parë botërore. Lufta e parë botërore ishte në kulmin e saj dhe normalisht ishin të detyruar të vinin sa më shumë qytetarë pra që të luftonin për vendin e tyre. Edhe kujdestarët e konviktit që ishin këtu u thirrën nga shteti austriak dhe godina ju la dhurat pastaj arqipeshkvisë qytetit Shkodrës. Arqipeshkvia qytetit Shkodrës duke mos pas një nevojë, po thona, imediate për këtë godinë, për këtë pronë, ja lënë në përdorim atë bashkisë qytetit. Dhe bashkia qytetit vendos që këtu të transferohet spitali civil. Normalisht bëhen shumë merremetime të godinës, bëhen shumë ndërhyrje për ta përshtatë tashmë me funksionin e ri dhe spitali civil I qytetit vendoset në vitin 1918 dhe fillon dhe hapet aktiviteti I këtij spitali. Do të thonë që për herë të parë kena ardhjen e një misionit sanitar amerikan në Shqipëri dhe pikërisht në këtë spital tashmë në vitin 1920, misioni I cili udhëhiqej nga një major kirurg amerikan dhe krahu I tij djathtë, po themi, ishte doktor Basri Shallimi, figurë shumë e njoftën për qytetin e Shkodrës në ato vite dhe për herë të parë tashmë kishim në qytetin e Shkodrës një dhomë operacioni dhe një parallom për mjekët kirurg që do të krynin këto operacione. Kena parasysh se spitali në atë kohë nuk ishte pjesë, po thona, administratës shtetnore, siç mund ta konceptojmë në ditë të sotme, por ishte pjesë ose institucion ndoshta varësiet mund të themi I bashkisë qytetit. Dhe nën administratën shtetnore ka lënë në vitin 1928. Në ato vite faktikisht spitali transferohet, lviz nga këtu tashmë dhe transferohet në godinën e spitalit ku ne ndoshta mund ta kena njohur gjantësisht ku sot është fakulteti I shkencave të edukimit, godin pastaj e ndërtuar nga arkitekt italian. Transferohet atje, ndërsa godina këtu blihet nga franceskant. Blihet nga franceskant, në atë kohë provincial I franceskanëve, provincë franceskane shqiptare ishte Vincenz Pranushi. Akoma I pa shugurum, po themi, I peshkëv, ishte në hapat ndoshta të parë të karrierës së tij, nëse unë shprehna kështu. Dhe Vincenz Pranushi kishte një ide, një projekt për lartësimin sa më shumë provincë franceskane. Dhe mendon që ta blej këtë godinë. E blen godinën, e blen komplet pronën dhe ja blen arqipeshkvisë qytetit Shkodrës, ja blen imzot Lazar Mjec, I cili ishte arqipeshkëvi I qytetit në kohë, Lazar Mjeda, vllai I Ndërmjec. Normalisht, ja blen për 6.000 Napoleona arit dhe ditën e Zojës Shkodrës, kolegja franceskane transferohet në këtë godinë. Do të thonë se kolegja franceskane nuk kishte një godinë fikse. Pra, lvizte sa nga kuvendi në Gjuadol, sa nga kuvendi të Karramalle, sa në kuvendin Troshen. Pra nuk ishte një godinë fikse dhe pikërisht lindi nevoja për të pas një godinë fikse tashmë dhe kolegja erdhi këtu. Dhe u vendos në vitin 1930 dhe duhet thonë që këtu pastaj kanë shërbyer si mësimdhanë, ndoshta ajka e figurave
të urdhënit franceskan, por jo vetëm, normalisht ato kanë pas, ato pavarësisht ishin franceskan, kishin pastaj kontribute të jashtëzakonshme edhe në mark kulturën, artin, trashëgimin ton kulturore, shenjat të cilat ne gëzojmë, duhet thënë edhe në ditë të sotme. Aty ishte drejtorat Anton Harapi, fillimisht zëvendës drejtor ka qenë Pater Donat Kurti, janë rru me rrallë pastaj Atë Gjon Shllago, Atë Vincenc Pernushi, me rrallë gjithë franceskan pra ishin në rolet kyçe, në rolet drejtuese të kolegjit. Dhe kishte, duhet thënë që kishte shumë studenta, pastaj filloi dhe normalisht u zgjeru shumë aktivitete, saqë studentat që vinin për studiu këtu vinin nga gjitha anë, po thonë, të rajonit veriut të Shqipërisë, për të studiuar në këtë kolegj. Dhe si tillë ka funksionuar deri në vitin 1946. Këtë të shti futna pak dhe flasim për si transformohet Godina tashmë nga një vend dijet, kulturit, një vend edukimit, transformohet në vendin më të merrus që ka njohur qyteti i Shkodrës në historinë gjatë historisë së saj moderne, gjatë viteve të regjimit komunist. Me një urdhër të shtetit asaj kohe, i firmosur nga vetë diktatori, normalisht Enver Hoxha, urdhërit franceskan dhe urdhërit jezuit i konfiskohen gjitha pronat private. Pra jena në mars të vitit 1946. Franceskanëve i lihen përdorim vetëm kisha tek kisha Fretenve, kisha Shën Franceskut dhe kuvendit tek Arra Madhe. Gjithë pasuritë e tjera konfiskohen nga shteti. Po ashtu edhe me jezuit. Nuk bani përjashtim as kolegji normalisht si pronë, e cila u konfisku, kolegjarët që ishin këtu u shpërndan në përshpite tyne, dhe këtu u vendos tashmë sigurimi i shtetit. Dhe Godina mori pastaj, si thënë, pra mori një karakter, mori një funksion krejt tjetër, nga ai çfarë mund kishte kenë më përpara. Dhe në pjesën funore të Godinës, në pjesën e mrapën, në pjesën e funore të oborrit, u improvizuan tashmë qelite para burgimit. Ne dina që Shkodra ka kenë qyteti i Shkodrës, po ashtu edhe rajoni rreth Shkodrës, flasim për pjesën e mi Shkodrës, po ashtu edhe të Shkodrës, nuk duhen harru, kanë qenë çana reaksionit, sidomos në vitet e para të instalimit të regjimit komunist. Mjafton të përmenden disa lëvizje, po themi, apo edhe kryerritje të mirëfillta, siç kanë qenë malësi të mëdha, lufta që është zhvilluar tamar, ne e dinë që është zhvilluar një luftë e mirëfillt mes forcave kryenisë dhe forcave partizane, po themi, dhe pastaj edhe kryenisja postrips në shtator të vitit 1946. Dhe gjithë këto lëvizje bane që qytetin e Shkodrës të kishte një valë të gjana arrestimesh. Studiuesi Kastriot Dervishi bile jep edhe një shifër që të arrestuam vetëm në ato pak ditë, po themi, në ato pak javë ose në ato pak muaj kanë qenë 3.000. Edhe flasim për një qytet që nuk i kishte 30.000 banorë në atë kohë, pra i bën 10% të qytetit e popullsisë qytetit ishte në burg. Dhe kishte nevojë normalisht për të pas një numër mallburgjesh, dhe studiuesi Fritz Radovani në veprën e tij na sjell që në vitet e para të regjimit komunist qyteti i Shkodrës kishte 26 burgje të shpërndame normalisht të gjitha në qytet, të vendosura normalisht në prona private, dhe të transformuar pra pikërisht në burgje. Duhet thënë që ato kanë qenë të përkohshme, nuk kanë pas një jetë gjatësi të shtrime në vite. Në vitet 60 janë mbyllur gjitha burgjet e qytetit të Shkodrës, dhe të pas parasysh u mbyllën sepse në atë kohë filluan të ndërtoheshin kampet e punës së detyruar, siç ishte kampi i Spaqit, pastaj i cili normalisht u bë famkeq për gjitha histori dhe gjitha nëllit që kanë ndodhur të.
I vetëve që ka kanë në funksion, ka kanë vetëm burgu, pra i degës të punëve të mbrëmshme. Duhet thonë që ka kanë një paraburgim, nuk ka kanë një burg ku kryhej dënimi, paraburgimi edhe kohë ka gjatë gjithë periudhës së hetusisë, por duhet thonë që nuk ka kanë edhe paraburgimi që ne mund të imagjinojmë sot. Ditë të sotme, ka ka një paraburgim i cili ka shku dhe me muaj dhe vitet tana. Kena rekorde nështë edhe 2 vjet, 3 vjet paraburgim të mbyllun, po themi, në qeli. Dhe pastaj, kur kanë marrë dënimin, janë shpërda dhe kanë vujt dënimin në kampet të ndryshme apo burgjet të ndryshme që ka pas Shqipnia për fatkeq në gjithë territorin e saj. Duhet thonë që funksioni i degës punëve të mbrëmshme zgjati deri në ditën e fundit, normalisht që zgjati regjimi, që përfundoi regjimi komunist, pavarësisht pastaj godina është përdorur përsëri nga shteti deri në vitin 1997-1998, vit në cilin pastaj vendi prona këtu sulmohet nga vetë qytetarët e Shkodrës, tashmë gjithë dina cilat kanë po themi edhe shkaqet dhe pasojat pastaj që banen që Shqipnia të përjetonte ato histori pra të vitit famkeq 97-98 dhe braktiset pastaj normalisht nga shteti dhe me një vendim në atë kohë pastaj prona i rikthehet edhe një herë pronarve legjitim siç ishin provinca franceskane shqiptare. Në vitin 2005 në këtë godin, tashma janë që nga i vit, pra janë vendos disa motra të urdhit Klarisa dhe është themelu një manastir që është manastiri Shënkjarës. Këto motra normalisht gjithë aktivitetin e zhvillojnë brenda hapësinës pronës së tyre, pra pa pas kontakt me botën e jashtme. Ndërsa muzeu është hap në vitin 2014 si një muze, po thona, i kujtesës, i cili është hap pikërisht për përkujtu, po themi, të gjithë ata njerëz të cilët kanë kalu në këtë qeli, ata njerëz që kanë vujt në ato qeli, për përkujtu normalisht, jo vetëm ata, por për përkujtu edhe jetën që ka zhvillu çdo qytetar i këtij vendi, pra i vendit tonë i Shqipërisë, por normalisht mas shumë qytetin e Shkodrës, duke qenë se është një muze lokal, edhe për të përkujtuar gjithë ata njerëz, gjithë ato vujtje që kanë ndodhur, që ka pas populli jonë, që ka hek populli jonë. Muzeu faktikisht është mjaft i vizituar, duhet të thonë, sidomos gjatë sezoneve të verës, ne jena shumë të kënaqur se vizitorët që vinë nga shtetet e huaja e vlerësojnë shumë si vend dhe është një ndër muzeet ndoshta të cilët nuk haset gjënsisht apo shpesh nëpër Europë. Ne mund themi që ne e dinë tashmë se gjithë Europa e linës ka përjetuar një sistem të tillë siç e kena përjetuar ne, pavarësisht pastaj aplikimit në kuptimin që ne e kena pas shumë më të vështirë dhe shumë më të rëndë në raport me numrin e popullsisë që kena kanë gjatë asaj periudhe se disa vende të tjera të Europës, dhe duhet thonë që jo të gjitha shtetet për shembull kanë një vend të vërtet kujteset pra si që është ky vend këtu, pra një vend original, një vend ku kanë vujt realisht njerëz. Dhe këtu qëndron rëndësia e tij. Këtu sikur edhe në kuptimin asgjë mos të ishte thjesht mundësia për të vizituar atë qeli, për të vizituar atë ambient është një mesazh mjaft i fortë, sidomos për brezat e ri, për t'i bërë me kuptu realisht se çfarë ka qenë, çfarë sistemi ka kanë sistemi komunist. Në një formë mënyrë që ti vënë në dukje ato gabimet që ka pas ai sistem, dhe ato gabime normalisht ato të mësojnë, të edukohen dhe në një farë mënyrë që mos të përsëriten më në të ardhmen. Historia është e çuditshme, historia është interesante, historia është gjithmonë një rrotë, nëse mund ta shprehim kështu që lviz pafundësisht, por normalisht edhe duke lviz ka raste që kthehet gjithmonë edhe në njëjtin vend.
vend dhe ne duhet jena të aftë që në një farë mënyrë duke ditë se çfarë ka ndodhur në shkumin, mos i përsërisim ato në ato gabimet shkumës, mos i përsërisim të ardhmen, sepse do të jena shumë më të forcuar, do të jena shumë më solid dhe normalisht duke kanë të ndërgjegjësuar, duke kanë ndërgjegjësuar atëherë ne jena në gjallë të vlerësojmë edhe drejt, pra se cilat pikërisht kanë këto gabime. Unë e di se jena në hapat e parë, ndoshta të ballafaqimit me të shkuarën, se kështu duhet ta quajmë. Ne duhet kena të gjejmë kurajën të ballafaqohna me të shkuarën. S'duhet kena frikë nga e shkuara. E shkuara tashmë ka kalu, por nuk duhet themi edhe atë që nuk du ta kthej kokën mrapa, ose du të harroj çfarë ka ndodhur. Dashje pa dashje është pjesë e historisë vendit tonë. Ajo është pjesë e pashmangshme e kësaj historie. Nëse ne bëjmë disa llogari të shkurtra, që nga formimi i shtetit shqiptar, pra viti 1912, viti 2018 i bin 160 vjet histori. Dhe 48-49 janë kaluar në regjim, pra i bën pothuajse gjysma e historisë moderne të shtetit ton të jetë kaluar në regjimin komunist dhe duhet të ketë jashtëzakonisht vlerë, duhet të ketë pikërisht peshën që i takon dhe pikërisht duhet jenë të rritë, nxënësit e shkollave, studentë universitarë të cilë duhet të jenë të ndjeshëm kashi kësaj periudhe historike. Këtu kanë kalu pothuajse e gjithë ajka e qytetarisë dhe jo vetëm shkodrane gjatë 50 vjetëve pothuajse regjim. Kur e mba arrestimet për lëvizjen e postrips, po t'i hadhet një sy listave, sepse ato ishin lista. Ishte modeli leninist i viteve 20-30, fund viteve 20, fillim viteve 30, kur po instalohej regjimi komunist ishte instalu dhe do instalohej regjimi komunist në Ish-Bashkimin Sovjetik. Ata përgatitin të listat e tyne, listat zëza dhe tjetë kush tjetë, në kuptimin e fjalës, vetëm vendosin aty një tik, po themi, dhe kështu ka funksionu në qytetin e Shkodrës në vitin 1946, sidomos pas lëvizjes së postripsve. Po të hidhet një sy aty në listave, aty vëren njerëzit më të rritën që ka pas qyteti. Po të lexosh me emrat, janë gjithë personazhet që vinë nga shtresat më të rëndësishme, nga familjet më të rëndësishme që ka pas qyteti i Shkodrës në atë periudhë. Unë vete kam hallë një sy aty, por shef shumë emra, ndoshta po përmendë një, por ndoshta sa për tanë profesori Sami Rapishti, i cili ishte pjesëtar i aty në listave dhe kishte një tik aty poshtë numrit të rëndor. Dhe ne gjithë dita pastaj sa ai ka vujt në burg, si ka vujt në burg, dhe pastaj si është normalisht largu nga vendi dhe për fat e kena, duhet thonë që e kena akoma sot mesin tonë, pavarësisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po ashtu duhet thonë kanë kalu shumë personazhe të tjera, dhe sidomos ato që kanë pas edhe një formë mënyrë të lidhje me religionin, si me religionet, me 3 religionet që ishin pranishme në atë kohë në qytetin e Shkodrës, si religionin musliman, katolik apo ortodoks, me shtarë të ndryshëm, të cilët kanë kalu pranë tyre qelive. Ndoshta interesant është fakti për një personazh i cili në këtë vend ka ardhur 2 herë, po në 2 funksione të ndryshme, nëse mund të shprehen ato, dhe fati ka qenë shumë ironik me të. Është Atzef Plumi. Atzef Plumi ka ardhur për herë të parë në kolegj, këtu si student në vitin 1933, dhe ka ardhur përsëri në këtë vend në vitin 1968, tashmë jo më si student, por si i burgosur politik, pasi i arrestuan në tentative për të arratis nga vendi dhe i sjellëm këtu dhe ka kryer periudhën e hetusisë, pra periudhën e paraburgimit pikërisht në të vend cilin e kishte lënë si kolegj, pra kishte kanë
si student. Shumë të tjerë, të cilët normalisht kanë pas një kontribut jashtëzakonshëm në historinë, në traditën që ka pas vendi jonë gjatë atyre viteve dhe në trashëgiminë që na kanë lënë ato ne sot. Nuk duhet harrojmë, pavarësisht se pjesa më e madhe e tyre për fat keq nuk jeton më. Një pjesë e madhe e tyre kanë ngel viktim, po thona, atij sistemi ose janë torturu fizikisht, moralisht, i kanë me dorë edhe torturuesve të tyre, pavarësisht tyre vepra tyre ka me të gjallë, ka me të fortë, një traditë e jashtëzakonshme, po themi një që kanë pas gjatë asaj kohë dhe na kanë sjellë në ditë të sotme. S'duhet harrojmë kontributin që kanë pas ato me këtë vepër, e cila për fat keq është ndalu gjatë regjimit, por sot është vepër e cila është e lirë, e cila mund të shfletohet nga çdo kush, e cila është në durt, po themi, e gjithëve. Mjafton për të pas ndoshta atë vullnetin e mirë për ta hap dhe për ta lexuar, thesar realisht i paqmueshëm, i cili gjendet në si pasurinë e bibliotekën, po thona, në bibliotekën në atë bibliotekë kombëtare, nëse mund ta quajmë, nëse mund thona ashtu, të veprave të shkruame dhe të punuame gjatë viteve nga autorë të ndryshëm, të cilët Shqipëria për fat mirë duhet thënë ka jashtëzakonisht shumë. Njerëzit ndoshta për perceptimin që kanë karshi këtij vendit mund t'i ndajmë në disa kategori. Por duhet ndalem te një kategori e veçantë, ose mund të shprehem kështu. Ato qytetarë qytetit Shkodrës, ato banor, ajo pjesë e popullsisë e cila këtë vend e ka të ngulitur në memorie si dega punëve të brendshme. Dhe ky emër vazhdon ende sot të çarkulloj si një zonë ndoshta i pa që e lëshon dikush dhe nuk dihet nga vjen, edhe nëse flasim në jargonin e përditshëm ku po shifna te kryqëzimi i Zhdegës ose te dega. Pra, ala sot ky vend identifikohet si i tillë. Dhe po ta shohim edhe ku diun po shisha adresën e një biznesi privat tu pranë dhe kishte shkruar me poshtë pranë i Zhdegës mbrëmshme. Dhe është sensacionale, nëse e mendojmë të çfarë. Pra njerëzit akoma e shohin si dega punëve të mbrëmshme dhe në kontaktin e përditshëm që mund të kemi me ta, një pjesë e madhe e tyre ende ka frikë nga ky vend. Ka frikë nga ky vend. Mënyra se si ndalet ndoshta tek hyrja, mënyra se si afrohen ndoshta me ne, ai kurioziteti karshi hyrjes kur janë aty, kurioziteti i miksuar me frikë përsëri. Nalen, pyesin dhe kur i fton ndoshta për një vizitë janë stepen dhe fillojnë edhe tregojnë ndoshta nga një histori personale o nga një kujtim personal që mund të kenë ato me këtë vend. Ajo që gjithë thojnë është kjo që kur kalonim këtej në atë kohë, ndronim gjithmonë trotuarin. Kjo besoj është ai kujtimi i cili e kanë gjithë. Kjo ishte për sa i përket kujtimeve që kanë po thona qytetarët prind tonë, gjyshat tonë në raport me kujtimet që kanë raport me këtë vend, pra si e shohin ata këtë vend. Kategori tjetër janë vizitorët e huaj, të cilë normalisht kanë një komplet një
qasje tjetër ka shivanit, absolutisht që po, normalisht ata nuk ja kanë idenë të kalumes tonë dhe në momentin që vinë në muze, vinë për të marrë sa më shumë informacion, normalisht si gjithë ne kur jena turista apo vizitor edhe ne në një vend të huaj, aty ku jemi kërkojmë që të marrim informacionin sa më shumë tjetë i mundshëm. Kështu janë edhe ata, normalisht gjithëve i pëlqen faktikisht, duhet thonë që muzeu është një muze tipologjik, trajton vetëm një periudhë të caktuar të historisë së vendit tonë, kështu që normalisht nuk mund të pretendojmë që gjithë vizitorët që ka qyteti i Shkodrës duan ta vizitojnë ose kanë dëshirë ta vizitojnë, por gjithë ata që vizitojnë kanë e shprehin pëlqimin e tyre. Kjo shihet lehtësisht edhe nga përshtypjet që lënë ato si online për guidat e ndryshme apo edhe përshtypjet që lanë tek libri i përshtypjeve që ka muzeu. Dhe kategoria e tretë janë të rinjt. Të rinjt të cilët duhet thonë për fat mirë janë shumë që vizitojnë. Pothuajse gjithë shkollat e qytetit sistematikisht i sjellin klasat me nxënës, studentë të universitetit Luiz Gurakuçi apo dhe tashmë ka disa kohë, ka ndoshta 2 vite që shkollat e ndryshme vinë edhe nga rreth e jashtë qytetit Shkodrës, edhe nga Tirana, nga Durrësi, Lezhë, por kena pas raste një herë kanë ardhur edhe nga shtete të huaja. Një herë më kujtoj vizitën e një gjimnazi që kishte nga Zagrebi, kryeqyteti i Kroacisë. Pra, në një farë mënyrët ato e shohin absolutisht pasaj me një sy tjetër. Është një periudhë historike, duhet thënë, që është shumë delikate dhe mënyra se si është trashëguar tek të rinjt është ndryshme. Kjo është varësi gjithmonë të asaj çfarë kanë fol prind në shtëpi. Çfarë kanë folë gjyshat në shtëpi ose të afërmit në shtëpi. Sepse në shkolla, për fatkeq është një periudhë historike e cila ende studiohet shumë pak, nuk ka atë peshë që duhet me pas, nuk ka atë rëndësi që duhet me pas. Jena ndoshta thjesht në një fazë embrionale, po themi, të trajtimit kësaj periudhe historike në librat shkollor, dhe kur vinë këtu ato hasin një realitet pastaj të cilin ndoshta s'do ta kishin imagjinuar kurrë. Se si ka mundësi që në Shqipërinë, të cilën ato imagjinojnë, të cilën ato njohin, por Shqipërinë e vitit 2018. Pra, larg atyne normalisht kanë një moshë të cilët ato s'kan asnjë lloj preokupimi, nuk i kanë lënë, po themi nërmend, asnjë lloj gjaje, nalën dhe mendojnë si ka mundësi që Shqipëria ka pas ka ndodhur një diçka e tillë. Ka një tillë. Si ka mundësi që në mes qytetit Shkodrës ka ekzistuar një burg i tillë? Për kë ka ekzistuar ai burg? Kush e krijoi? Fundit shqiptar një palë, shqiptar pala tjetër. As nuk ishim luftë, as nuk ishim pushtum. Thjesht ka qenë një sistem i ndërtuar nga shqiptarët për shqiptarët. Dhe është interesant faktikisht, sidomos pjesa e punës me të rinjt është interesante dhe është shumë e bukur. Më lejoni të them sepse ndoshta si gjithë ne kur kena qenë fëmijë dhe kena shku për vizitë në një muze, kur na kanë thënë në shkolla kena pasur një mundësi për të larguar nga mësimi dhe për të shkput, për të ikë aty 45 minutit. Ndoshta edhe ato vinë me atë mendim. Por duhet t'ju them që vinë me atë mendim dhe mas vizitës që bëjnë këtu largohen me një mendim krejt tjetër. Dhe kjo është ndoshta pjesa më e bukur e punës, po themi, përditshme, sidomos puna me të rinjt. Faleminderit ju, ishte kënaqësi.
Vendi i dëshmisë dhe i kujtesës, i pari vend kujtese i ngritur në Shqipëri për të përkujtuar viktimat e regjimit komunist. I konceptuar si hapësirë muzeale që nga shtatori 2014, sot është një memorial i periudhës së diktaturës komuniste, ku pjesa më kulmore janë qelitë origjinale të parapurgimit të ish-degës brendshme. Në fund të hapësirës së qelive ndodhet edhe dhoma e torturave, ku shpesh ndaj të burgosërve ushtroheshin tortura fizike e morale. Kalimi në zonën e qelive bëhet përmes një galerie ekspozimi me elementë që simbolizojnë torturën dhe dhimbjen, duke përkujtuar edhe ecjen drejt vujtjes të njëjtën rrugë me gjatësi rreth 50 metra që përshkronte i arrestuari nga momenti që zbriste nga makina tip gas deri kur kyçej në qeli. Në sallën e ekspozimit të objekteve ndodhen reperte historike, dëshmi dhe materialet përdorura nga të burgosurit gjatë hetuesisë dhe kryerjes së burgimit. Ata janë sjellë për ekspozim nga vetë burgosurit dhe familjet e tyre. Në ekspozit pasqyrohen dhe dokumenta origjinale të kohës që dëshmojnë persekutimin komunist në qytetin e Shkodrës, kryengritjet e para antikomuniste në Shqipëri, gjyqjet ushtarake, persekutimi i klerit, internimet, arratiset e deri tek dënimet me pushkatim. Misioni ynë është kujtojmë të kaluarën, por jo vetëm, të kërkojmë të trajtojmë aspektet të burgimit për arsye politike dhe mekanizmave të kohës. Të krijojmë një kulturë kujtese historike, shoqëruar me fakte dhe dëshmi, duke drejtuar kryesisht brezët të ri, që të ndërgjegjësohet ndaj gabimet të së kaluarës e të jetë pararendës në ndërtimin e një shoqërie demokratike, të lirë dhe të sigurt. Paraqes një nga kryeveprat në art, në pikturë, në etnografi, në kostumografi, në natyrë, por pse jo edhe në religjon, të një prej piktorëve më të mëdhenj që i kanë nxjerrë e gjithë toka shqiptare. Por sidomos Shkodra, vendi i mrekullueshëm i artit, piktorëve të mëdhenj, artistëve, njerëzve të artit të përgjithësi. Kjo që po shikoni është nga tablot e mëdha të jashtëzakonshme, një nga kryeveprat e dalë nga dora e Kolit Romenës. Këtë tablo shumë pak për jush jam i sigurt e kanë parë. Mund ta kenë parë kalimthi, moshat më të vjetra, të demonstruar në mënyrë të çuditshme, të keq interpretuar në muzeun famkeq ateist të Shkodrës. Famkeq jo vetëm se ishte i vetmi në botë, ishte ndërtuar në mënyrë, ideuar dhe ndërtuar në mënyrë absolutisht
keqdasë, të zymt, të errët për sa i përket edhe mendimit. Një mbytës liria dhe besimi, por përmbi të gjitha duke dhënë goditje për mi morali. Në fakt, kjo pikturë zëfill rreth idejes së Hidromenos në vitet 1890, përkatësisht bëhet fjalë për 1892 deri në vitin 1894. Është një pikturë e porositur nga përfaqësia e klerit katolik, sipas të dhënave dhe sipas të thënave të shkruara më vonë. Është një pikturë e cila përfaqëson dy rrugët. Edhe vetë tabloja e madhe quhet dy rrugët. Në një prezantim timin në 2-3 gazeta qendrore, Vedistyri Mapa dhe sot, duke dashur ta prezantoj në anglisht pavarësisht se kam deklaruar gjithmonë emrin e tablos atij që ka ardhur në kohë dy rrugët, e quaj në anglisht Paradise and Hell. Është pikërisht ky vendi këtu. Një farë mënyre këtu paraqiten dy rrugët që bëjnë njerëzit. Është pikpamja religionare, por sot nuk është qëllimi im të paraqes pikpamjen religionare fetare të Hidromenos, po vlerën, ajo është një vlerë në vete, ja vlen që të bëhet një emision i posaçëm. Po vlerën e madhe të etnosit, mrekullinë dhe bukurinë e një tabloje e cila është thellësisht shkodrane. Kemi në dalje të saj dy porta të mëdha. Dy porta të mëdha që janë porta e madhe e ferrit, ku shihen një pjesë e madhe e njerëzve. Është edhe një portë tjetër, e cila përfaqëson purgatorin. Janë dy rrugë të ndara plotësisht, një të çon në parajs e tjetra të çon në ferr. Dhe Hidromenos me idetë e tij ka vendosur mbi 16 skena të mirë detajuara. Janë shumë skena tjera, po 16 prej tyre janë të mirë detajuara. Unë nuk do t'i detajoj të gjitha, nuk e marr përsipër ta bëj këtë gjë, po megjithatë nuk mjaftojnë dhe emisionet për ta shpjeguar të gjithën, po megjithatë do bëj një kalim të shpejtë të skenave të vetë kësaj table kaq të madhe me kaq shumë personazhe. Unë për shembull kam numëruar deri në 220. Të gjithë janë rregullisht me një kostumografi e cila është tipike e trevës. Rruga e sipërme e ngjan, nëse e shikoni me vëmendje, ngjan kalas së Shkodrës. Unë do kem më vonë të paraqes në mënyrë eksakte edhe parajsën, por do ta lej pak më vonë. Deri këtu ngjan rrugës për në kanal e Shkodrës, terreni është tipik i tillë. Shikoni çfarë skene të mrekullueshme kemi këtu. Këtu kemi një mbret i cili po i lan kamët një fugaraje, njeriu krejtësisht varfër. Ideja është që një mbret shkon në parajs, është në rrugën e parajsës vetëm nëse ka parasysh këtë element. Kemi një skenë tjetër, është një i pasur, një person që duket mirë i veshur i pasur, i cili fal, tesha, rroba, një të varfër. Dhe pranë i ri dhe mashnim një angjëllushe. Kemi skenë të tjera të shoqërimit në përgjithësi. Është një skenë e mrekullueshme kjo këtu. Janë dy kalorës, dy njerëz aristokrat, po themi, si njerëz të pasur, ku njëri ai përpara në nënvëzhgimin e një angjëll i femër, që mban edhe ajo shënim, diçka i kërkon të falur ose lutet ose njëkohësisht është edhe një si takim i tyre. Me sa duket është një person i cili nuk mund të shkojë deri sipër në parajs pa i thënë diçka, pa i kërkuar një të falur ose pa bërë një pendes. Njëkohësisht është një skenë tjetër ku një djall, një levil, një djallush po ul poshtë një njerëz të veshur si fshatar, një fshatar i cili ka lënë kryqin edhe bilet me sa duket marrëzisë dhe kthimit nga rruga e parajsës për në është apo një rrugë të vogël Hidromenos këtu, e cila lidh rrugën
shumë e bukur, ngjan shumë rrugëve e ngjitjes përpjekjes kalas Shkodrës. Ju thash pak përsipër se do ta bëjnë veti edhe prezantimin e parajsës. Por po ulemi drejt rrugës, cila është zbukuruar rruga që të shon drejt ferrit. Ferrit që unë s'po e prezantoj fare, ashtu diku. Shikoni sa e bukur është kjo skenë. Drejt rrugës ferrit janë dy beler, ku diun, magallar, mund të quajmë këto fisnik të pasur, typër në dy kuaj mallshtor të bukur, dhe mbrapa tyre është një koshadhe, është një roje me arë. Këtu kemi një grup njerëzish, burrash, që duket sikur janë disa femne jo fort kaq të mirë me moralin, edhe një playboy asaj kohe, veshur me kostumin shkodrane. Edhe këta djallushët që sillen rrotu, bile një prej tyre është me shumë shpejtësi, ndron mendjen e dikujt. Në këtë skenë këtu kemi dy dembel. Janë ulë aty për qef tyne po pushojnë, pinë cigare, por ja kanë marrë edhe në një barcelete. Por preferoj që t'i them dembel, njerëz që nuk do me të punu, nuk do të marrin pjesë ish me jetën, po çfarë doin ata arrin shtrirë aty edhe mendojnë vetëm për nejen e tyne. Këtu kemi disa gjuetarë që patjetër janë edhe këta kanë lidhje me këta të pasurit. Në këtë skenë këtu kemi pianec edhe njëri midis tyre, kostumet janë të ndryshme, kostumografia është e ndryshme, pianec, lupsa, cilët edhe ata janë rrugës për në ferë. Skena më e madhe këtu është e mrekullueshme, këtu janë ahengxhit e Shkodrës, rregullisht, bile një prej tyre e një qendër thuhet se është edhe vetë fytyra e hidromenës, thuhet gjithmonë. Ja, është një numër impresionant edhe aty gati janë mahnit edhe vetë djallushët. Këta janë edhe ma djaj se djaj. Një prej tyre bile në mënyrë groteske, hidromena është jashtëzakonshëm, thret dike këtu nga rruga për në parajs. I thot hajde, kthevosh diçka më mirë këtu. Sheshje shumë i bukur, ato pemët, lisat aty janë të jashtëzakonshme, është tipike e Shkodrës edhe pamja në këtë rast. Më poshtë tyre, ata që po luftojnë, nuk e di e shikoni mirë, janë malësor, janë njerëz të maleve që grinen me njëri tjetrin, vriten. Diçka ka dash t'rregojë edhe në atë kohë hidromena. Akoma më poshtë tyre janë njerëz të ligjit. Janë njerëz që betohen për mi Bibël, mi Kur'an, mi drejtsinë edhe vazhdojnë të gënjejnë, vazhdojnë të mashtrojnë. Edhe ato janë për rrugën, bile janë shumë afër ferrit. Për më specifikuar se ne akoma më tepër kostumografinë edhe pjesën që kalon në ferë. Në qendër është një obor, i rrethuar bukur me lule, shumë ngjyrëshe ku dy djalë kthejnë një valle të jashtëzakonshme tyne, të mrekullueshme tyne. Ngjyrat e tablos në përgjithësi edhe vetë karakteri i saj, kostumografia tregojnë pikërisht vitet e asaj kohe, diçka më përpara, po tregojnë për më tepër edhe karakterin e jetës së asaj kohe. Veshjet janë të jashtëzakonshme. Janë ndara veshjet e qytetit, veshjet e Narcisë. Ngjyrat janë po ato, kostumografia është e jashtëzakonshme. Ja për shembull një veshje tipike e një njeriu mashtrues, i cili lën gruan edhe fëmijën, i cili është për rrugë drejt ferrit. Kemi veshjet e fshatarëve nga më të ndryshme, të gjithë krajinave, të tipizuara pa asnjë lloj gabimi. Po ashtu veshja e qytetit, ka dhe disa veshje tjera të varfërish, është mundu hidromena që ti prezantoj të varfërit me veshjen e asaj kohe. Nuk mund të them rrecka, por veshje të varfërish. Çfarë duhet të them për këtë tablo? Është një mungesë e madhe që kemi pas kaq pak djeni për një tablo të shkëlqyer, për një kryevepër, etnosi dhe mendimi si dy rrugët. Dy rrugët është një nga tablot më të arrituna të hidromenës, edhe ka ardhur në ditët e sotme relativisht e ruajtur. Megjithatë ajo ka ardhur është në arkivin e Muzeut të Shkodrës. Është në arkivin e Muzeut të Shkodrës për të prezantuar jo vetëm hidromenën, por dhe fuqinë e madhe të mendimit të tij, fuqinë e madhe të pikturës shkodrane. Me këtë tablo është
rilindas në formën e vet hidromeno jam pikërisht në vitin 1890, 92, 93, 94. Është një moment kur qeveriset në trevën e Shkodrës, por përgjithësi në zonën e sundimit portës lartë janë rrëzuar për sa i përket edhe shtetit. Korrupsioni është i madh, njerëzit janë në një farë mënyrë të çliruar nga virtyti. Pikërisht këtë ka dashur të tregoj edhe Hidromeno, mendoj unë në mënyrë të saktë në shoqërinë shkodrane, po dhe në shoqërinë tonë në përgjithësi. E që tabloja pikërisht të ka në bazamentin e saj, në qëllimin final të saj, që të kuptohet se si është shoqëria e asaj kohe. Dhe për më tepër janë rreth 150 personazhe të cilët po kalojnë portën e ferrit. Janë më pak ata që ngjiten për në parajs, shumë më tepër ata që janë drejtuar portës ferrit. Do toni ju është një mendim pak e rëndë. Varet nga kanë vështrimi që mund të kenë njerëzit. Në përgjithësi në një alegori të madhe, por dhe të vërtetë, siç është kjo lloj tabloje, nuk është shumë larg edhe ditëve të sotme. Jo me kuptimin e ferrit të parajsit, ashtu sikundër mund ta marrim në mënyrë të pastudiuar mirë, por me kuptimin e njerëzve të cilët priren nga e mira dhe priren nga e keqja. Unë jam anitur fillim sidomos për skenën e madhe që ka prezantu Hidromeno. Është një skenë e jashtëzakonshme, për më tepër ngjashmëria e madhe që ka me terrenin e Shkodrës. Në këto ditë nxehta unë kam dashur që t'ju freskoj një farë mënyre me një tablo të tillë e cila është me të vërtetë e jashtëzakonshme. Krahas sasisë madhe të personazheve dhe ideve që ka, unë i thash disa prej tyre, ka dhe mrekullinë e madhe që të prezanton në mënyrë të jashtëzakonshme se si njerëzit e saj kohe ishin të veshur dhe çfarë vesesh edhe virtytesh njëkohësisht ju shkonin mbrapa. I konsideruar si një prej autorëve më të mëdhenj francez, Victor Hugo ka shkruar emrin e tij me shkronjë të arta në historinë e letërsisë me veprat Katedrale e Parisit dhe të mjerët. I lindur në vitin 1802, 3 vjet pasi Napoleoni kishte marrë pushtetin, Victor Hugo gjeti kohën të studionte për drejtësi, pasi ishte bërë i famshëm me poezitë e novelat e tij qysh në moshën 30 vjeçare. Ai nuk kujtohet vetëm si një gjeni i letrave, por dhe si një politikan dhe i shenjtë. Më poshtë janë 5 fakte për jetën e tij shumë ngjyrëshe, e cila ngjan si një prej trillimeve të tij letrare. Ai ishte një aktivist për të drejtat e njerëzit. Influenca e Hugoit shtrihet për te letërsisë që ai bënte. Shumë prej shkrimeve të tij, veçanërisht në veprën të mjerët, shtjellojnë mos respektimin e të drejtave të njerëzit në rrafshet e politikës, varfërisë, mungesës së drejtësisë dhe gjykimit moralit. Por jo vetëm kaq. Ai e përdori statusin e tij në shoqëri në dobi të ndryshimeve në të mirë të drejtave të njerëzit. Pasi u zgjodh në Asamblenë Kombëtare të Francës në vitin 1848, ai u largua nga konservatorët pasi kërkoi të drejtat barabarta, arsenimin falas për të gjithë fëmijët dhe fundin e varfërisë. Edhe fushata e tij për të shfuqizuar dënimin me vdekje u bë e njohur ndërkombëtarisht. Romani më i njohur francez është shkruar në Britani. Si kritik i hapur i Napoleonit, Hugo u largua nga Franca në vitin 1851 për të kthyer pas grushit shtetit i cili rrëzoi Bonapartin. Pasi shkoi në Belgjik dhe në Jersey, ai u vendos në ishullin e vogël Chanet të Guernessit, ku jetoi për 15 vitet e ardhshme. Është e faktuar se kjo ishte një ndër periudhat më produktive të Hugoit. Aty ai shkroi 2 vëllimet kryesore me poezi dhe pjesën më të mirë të mjerët, shkrimi i së cilës filloi në vitin 1845 dhe mbaroi në vitin 1862. Kjo do të thotë se vepra letrare më e rëndësishme e Francës është shkruar në Britani. Kura e tij kur nuk kishte frymëzim. Ndërkohë që po punonte për veprën e tij madhore të mjerët, Hugo krijoi një strategji unike e cila e detyronte atë të shkruante. Pasi zhvishej kyçej në një dhomë ku nuk ishte asgjë përveç lapsit dhe letrës. Ai urdhëronte shërbysin e tij që të mos i kthente rrobat deri kur të bënte progres në shkrimin e veprës voluminoze, e cila është më shumë se 1500 faqe.
Shën Viktori. Victor Hugo është shpallur shenjtë në besimin vietnames të Cao Dai, e cila është një përzierje mes budizmit, taoizmit dhe konfucianizmit, por edhe krishterimit. Besimi është krijuar në vitin 1926, 4 dekada pas vdekjes së tij, ku një nga ndërtembujt e parë i është kushtuar autorit francez. Një statuje e Hugoit është vendosur në tempullin Cao Dai në Tau Nih. Një jetë e kaluar në marrëdhëniet e komplikuara të dashurisë. Hugoi është martuar me Adele Fusher në tetor të vitit 1822 dhe çifti ka jetuar së bashku për 46 vjet derisa ajo vdiq. Por ai gjithashtu kishte edhe lidhje të shumta jashtëmartësore. Lidhja e tij me aktivisten e njohur për të drejtat e grave dhe vajzave, Juliette Drouet, ishte më e njohura. Ajo e ndoqi kur largua nga Franca dhe u vendos në Guernesey. Pranë shtëpisë së tij ka shkruar mbi 20.000 letra në të cilat flet për pasionin dhe xhelozinë e saj. Si filloi historia e muzeut Ermitazh? Kush e krijoi muzeun më të madh dhe të plotësuar të Rusisë dhe një nga më të rëndësishmit të botë me 2.900.000 vizitorë në vit. 7 dhjetori për thesarin më të madh artistik të Rusisë, Muzeun Ermitazh të Shën Petersburgut, është ditë e shënuar. Sipas kalendarit kishtar, kjo është dita e Shën Ekaterinës. Ndërsa përkrahase, mbrojtëse dhe themeluese e vetë muzeut Ekaterina e dytë. Plot 245 vjet më parë, ajo krijoi Muzeun Ermitazh. E gjithë historia e krijimit të muzeut filloi kur në vitin 1764 në Shën Petersburg u sollën 225 tablo të mjeshtrave holandez dhe italian të Penelit, pikërisht të shekullit të 17. Ky ishte koleksioni i mbledhur nga mbreti i Prusisë Friedrich i dytë, të cilin Ekaterina e Madhe e bleu në Berlin. Ky veprim i perandoreshës së ruse pati ngjyrim jo vetëm kulturor, por edhe politik. Ekaterina e dytë shfrytëzoi në këtë rast mundësinë për të dhënë një goditje të fuqishme mbi sedrën e sëmurë të mbretit prusian Friedrich të dytë, i cili si rezultat i disfatës së Prusisë në luftën 7 vjeçare, mbeti pa mjete financiare për shpërblesë që t'i rikthente vetes koleksionin lënë peng. Kurse Rusia, e cila doli triumfatore në këtë luftë, mundi të ekspozojë njëherazi në këtë rast edhe gjendjen e mirë të arkës vet. Po atëherë Pendoresha ideoi ndërtimin e një godine 2 katëshe për vendosjen e këtij koleksioni, që hodhi dhe themelet e të ashtu quajturit Ermitazh i vogël. Godina mjaft elegante, projektuar nga arkitekti gjerman Georg Friedrich Veldeten, me kalimin e disa viteve u bë më fqinje dhe me një pavion tjetër klasik e që u projektua nga arkitekti Jean-Baptiste Valin de la Motte. Të dyja këto godina bashkuan me një kopësht të varur dhe organizuan galerinë, kurse numri i tablove vinte duke u rritur. Në verë të vitit 1769 në Shën Petersburg, nga Saksonia sollën koleksionin e kontit von Bruegel, i cili përbëhej nga shumë gravura dhe vizatime, si dhe më tepër se 600 piktura të shkollave holandeze, flamande, franceze, italiane dhe gjermane të pikturës. Në Ermitazh u dukun punë të paneraj Rembrandtit, Rubensit, Pauzin, Jean-Antoine Walter, por Ekaterina nuk kishte ndërmend të ndalte vrrullin e vet, as në koleksionin e veprave të artit, as në ndërtimin e galerisë për to. Në vitin 1772 Perandoresha blen në Paris galerinë e famshme të familjes Crozet, në cilën përfshihen tablot e Rafaelos, Castelfrancos, Veronezes, Van Dyck, Tizianos dhe shumë piktorëve të tjerë europian. Edhe arkitekti Valten filloi ngritjen e Ermitazhit të madh për vendosjen e pikturave të paçmuara. Stili i rrept dhe serioz i këtij ndërtimi klasik i lejuan Ermitazhit të madh të kombinojë për mrekulli me kompleksin e pallatit mbretëror në brigjet e lumit Neva. Në vitin 1792 arkitekti Giacomo Antonio Domenico Quarenghi ndërtoi pranë Ermitazhit të madh edhe një godinë tjetër, e cila ngjasonte shumë me galerinë e pallatit Papës në Vatikan. Të tillë ishin hapat e parë për ndërtimin e Ermitazhit, aktualisht njëri prej muzeve më të pasur të botës, ku janë ekspozuar sendet e punë të rralla, duke filluar që nga koleksioni i artit të lashtë egjiptian e deri te kryeveprat e klasikës evropiane. Pikërisht këtë përfshirje të larmishme, të madhe, vlerëson më tepër se gjithçka drejtori i këtij muzeu, Pietrovski.
Ermitazhi është I veçantë, thot Pietrovski. Ne jemi njerëz me fat që vendi ynë ka një perl të tillë absolute. Ne jemi një muze universal, të tillë nuk krijohen më gjikundi në Evropë, as në botë. Ai është ndërtuar mbi bazë të dialogut kulturave, kur kulturat flasin, komunikojnë me njëra tjetrën. Ne përpiqemi t'i bëjmë njerëzit më të kulturuar, më me predispozit për perceptimin e kulturave të tjera, me qëllim që ato t'i pranojnë për veten kulturat si shumëllojshmëri të vetë kuptueshme që zbukuron jetën, thot Mihail Pjetrov.